Dhoma Amerikane e Tregtis publikoi indeksin e klimës së biznesit për vitin 2021-2022. Në dokument evidentohet si shqetësim kryesor si përmarrjeve, gjetja e personilit vendas të kualifikuar të fuqisë punëtore, si dhe shkak, shikohet emigrimi masiv i qytetarëve që po largohen nga vendi. Krahas mungesës së fuqisë punëtore, problematikat më të mëdha të biznesit lidhen me monopolin dhe konkurencën e pandershme, nivelin e lartë të informalitetit të ekonomisë, burokracisë të qeverisë dhe korrupsionit. Dhoma Amerikane e Tregtis thekson nevojën urgjente për të luftuar korrupsionin, monopolet, pabarazinë dhe konkurencën e pandershme dhe ekonominë informale në partneritet midis autoriteteve publike dhe sektorit privat, duke vendosur zgjidhje afatgjata për një klim të re dhe të qëndrueshme biznesi. Në dokument, ngrihet shqetësimi i nivelit të lartë të taksave të aplikuara, duke theksuar se ky ka qenë një nga shqetësime kryesore të bizneseve që ka qenë dhe gjatë periudhës 2015-2017. Të anketuari gjithashtu kanë shprehur rezervë dhe për politikat dhe shërbimet bankare dhe për sigurinë e financimit për zhvillimin e biznesit. Ndër shqetësimet më të ulta të biznesit në indeksin e fundit, renditet sigurimi i energjisë, marrëdhëniet me doganat dhe me tatimet. Vëzhgimi është bërë me 230 antarët e dhomës amerikane të tregtis, që janë si përmarje të shumë lojshme, që përfajsojnë komunitetin më të madh të biznesit në Shqipëri.